cupë dhe aty ka rreth 4 ose 5 të porosit që janë dërguar. Shpërgojnë e qash dosje, do në janë 80.000 fajle që janë zbardhur dhe këto do në spaku, i ka marrë, ka kryuar një koncentrat që ka ngritur akuzën për Breçanin dhe të vetët. Kjo janë, është... janë me mira fajle që po, në tërsi, kjo është vetëm një fraksion i radhës, po, nëse kemi patur metamorfozën në verë, dhe në kjo është një fraksion tjetër dhe do të ketë fraksionet të tjera. Pra, është një hetim që është në vazhdimësi për goditjen e krerve të policisë apo përfaqësuesve të policisë që janë brenda që kanë qenë brenda aplikacionit të Sky. Ky fraksion i vogël do të them për këtë dosje. Ka goditur këta pjesëtar të policisë që janë krejtësisht brendësit të krimit për tentativa për vrasje dhe për trafikim të dhëndëve narkotike. Nuk janë thjesht përgjime. Në dosjen që ka kopësitur SPAK, ka dërguar disa letër porosi, ka marrë të gjitha materialet e provave që janë gjetur në vendet ku është konstatuar dhe është kapur droga dhe janë përputhur në mënyrë perfekte me bisedat që janë gjetur në Sky. Pra mund të themi që nuk kemi thjesht përgjime, por përgjime të cilat janë përputhur me prova që janë gjetur në vendin e ngjarjes. Kjo është hera e dytë paktën në kaq pak kohë që SPAK bën një hetim relativisht shumë të mirë në këtë drejtim. Pra, kombinon komunikimet me gjitha provat me ndërin gjarës. Pastaj, në mënyrë absolute përfshirja efektive të policisë, shefi krimeve të komisariatit nr. 6, apo edhe zoti Breçani që ka qenë një pjesëtar i strukturës, pa diskutim që nuk është... Cilat janë për masat e përfshirjes e policisë? Se do në shefi i komisariatit 6, një ishtë drejtor këj zoti Breçani, këto janë në total, kush është do në, sepse ka dhe doreqje, po jepen doreqje kush është? Në total, zoti Babaramo, janë të paktën zyrtarisht që është filluar hetim diku rreth 70 punonjës policie, që pohetohen nga ana e SPAK-ut. Sigurisht që momentet e arrestimeve do të vinë ko pas kohë. Në qa nivele janë këto? Janë deri në nivele drejtuese. Dhe e them me bindje këtë pjesë edhe prej faktit që vetëm disa ditë më parë, policia e shtetit ka hapur dhe garën për grada. Në qa nivele drejtuese, se unë që e kam ndjekur nga zona nga jam unë, e kam ndjekur do në teren se si funksionon të kanabizimi. Dhe aty do onë ishte kontabilizuar çdo gjë, 30 euro për rënjë, ndahej mes policëve. Shefat mernin pjesën e vetë, ndërsa policit zonës nuk jepnin kesh, jepnin një çantë me mallë, i thoshin, s'ka lek për ty, na mallë, dileshite, dhe ky që rënimi total i shtetit. Por tani në këtë, ku shemrash janë prekur? Në Sky kanë ndale dhe emrat të drejtuesve të policisë. Pra, jo vetëm drejtues qarqesh, janë aktualisht në detyrë, por edhe drejtues drejtorisë përgjithshme. Goditja më e fuqishme, pa diskutim, është ajo e ish-shefit operacionales, zotit Bisri, disa muaj më përpara, por në vijim, absolutisht që do të ketë surpriza. Në dijenin time, që kam sigur të nga burimet mia, ka shumë nivel shefash që kanë lënë detyrën për momentin, ka disa muaj që kanë lënë detyrën dhe janë larguar madje edhe janë zëvendësuar tashmë. Në çka komisariatesh? Po, çon si ka. Do dalin. Përse doni se duket një lloj omertaje, nuk dalin në po, sepse media. Kam përshtypjen që duhet i jepet kohë dhe SPAK-ut që ti bëhet hetimet e veta që më pas të bëhen edhe publike. Ndoshta edhe prej sekretit të timonit.